Në një ditë të freskët pranvere, jemi ardhë pshatin Opterush me taku një nuse 1972. Safet, hajde. Përshëndetje. Si je? A je mirë? A sport i shtrajt? A sërë sport i shtrajt? Për Marakli nuk është sport i shtrajt. Për ata që sënë Marakli? Për ata që sënë Marakli është sport i shtrajt. Gjengë si lëj vetura, ka të rëndu t'i këtë erë. Makinën e ka pru një vla prej Austrijës, shtatorit në vitit të kaluar. Makina është një Opel Rekord, 1700 kubik i vitit 1972. A është desh me punu heqin ta, po kështu që shka ardhë? Kështu e a keni restaurua, e keni preka, se keni preka, kejtë kështu qyshu? Makina kërë e kemi bleka që njerë zakonisht në gjendjet mirë, sepse ka ardhur prej Austrijës, do më thonë jo e ngarkume, mirë për kretë shka është punu në makinë, është punu e restaurimi thjeshtë, vetëm ngjyra edhe disa pjesë të frenimit, goma, sistemi amortizimit edhe gjërat vogla. Makina ka qenë një çifti austriak të cilët e kanë përdorur vetë prej vitit 1972 deri në vitin 1994. Pas vitit 1994, makina ka qenë garazhuar deri në vitin 2022 kur e kemi blerë na. Një problem tjetër shtesë që vjen këtu te na, e që po besoj e ki edhe te ato. Qysh mi këthyna këtu, makina, po vjetra... Po për makinat jemi interesuar për momentin duhet me qenë antar i shoqatës e oldtimerave edhe me kalu në tabela historike. Mirë po për momentin me sa ku marrë veshun në qendrën e regjistrimit një gjë e tillë nuk është duke u bërë ende. E për momentin na e përdorim makinën me tabela të Austrijës, makina është regjistruar deri në mars të vitit 2024. Po këto duhet me pagu gjatë gjithë kohës? Gjatë gjithë kohës pagojmë sigurim dikun 20 euro muajt ose 2 muajt 30 euro. Që është? Që është kogja kosto për standardin e jetesës që ora kemi na. Ata plesht maraklet më dhaja, e pas kanë rujt edhe ata, po edhe jo? Ata e kanë rujt jarëzakonisht, mirë po edhe vlau që i li e ka ble edhe une, sepse na jemi fëmi të prinderve të cilët kanë punu në Zvicër, na jemi rrit me makinat të tila, ploku im ka pas makin të njët në vitin 1978, dhe në vitin 1990, do më të në Opel Rekord, Ascon, Kadet, lojet e ndryshme. A ja dojna në gjira? Me gjithë qef. Ola Ila, që shërështë në vëzitjes? Në vëzitje është jashtë zakonisht e mbi. Normal që dalon prej makinave të reja, mirë po ata të cilët kanë vozitur kësi lloj makine e ndjejnë jashtëzakonisht.